Bashkimi Europian nuk shpërblem për pjeket e Kosovës pas aprovimit të gjykatës speciale në Kosovë dhe progresit të bërë në procesin e liberalizimit të vizave. Kjo ka dalë në paqartësisht nga takimi midis Komisionerit për politikën e fqinjësisë në negociatave të antarësimit Johannes Hahn dhe Ministrit të Integrimit Europian të Kosovës Bekim Çollaku. Fjalët inkurajuese të Komisionerit Hahn për reformat në Kosovë nuk janë përkthyer në referenca konkrete për nënshkrimin e marrëveshjes së stabilizim asociimit me Kosovën dhe çështë më rëndësishme as për procesin e liberalizimit të vizave për qytetarët e Kosovës. Mbetin disa çështje të hapura lidhur me marrëveshjen e stabilizim asociimit, por edhe për procesin e liberalizimit të vizave. Nuk mund të them një fat kohor eksakt, por në të dy rastet është bërë shumë progres dhe pres shumë shpejt zgjidhje pozitive dhe të qëndrueshme. Ndërkohë që nënshkrimi i marrëveshjes së MSA-s për Kosovën ka gjasa të mos vonoj, nuk mund të thuhet e njëjta gjë për procesin e liberalizimit të vizave, ku kriza e fluksit të refugjatëve në Bashkimin Evropian nuk favorizon as pak një vendim pozitiv dhe të shpejtë në gjirin e shteteve anëtare, pavarësisht progresit që është arritur nga Kosova, siç e shpjegon dhe ministri i Integrimit të Kosovës. Jemi në prag të arritjes së dy sukseseve të mëdha. Ajo është nënshkrimi i marrëveshjes së stabilizimit asociimit dhe marrja vendimit, rekomandimit pozitiv për procesin e liberalizimit të vizave. Në këto dy proceset të të rëndësishme, shumica e gjërave pothuajse janë të përmbyllura. Në aspektin e liberalizimit të vizave, gjatë korrikit kemi pasur misionin e tretë gjësues të ekspertëve të Komisionit Evropian dhe me kënaqësi mund t'ju konfirmoj që rezultatet preliminare janë pozitive dhe inkurajuese. Ka mbetur edhe pak çështje të hapura, të cilat ne do t'i adresojmë gjatë javës në vazhdim dhe në këtë mënyrë do t'i japim argumente të qarta për Komisionin Evropian dhe shtetet anëtare të Bashkimit Evropian që ta dëshmojnë në praktikë në mënyrë konkrete që Kosova me të vërtetë ka të armë evropiane. Komisioneri Johannes Hahn ka insistuar mbi faktin që vendet e zgjerimit nuk duhet të kthehen në viktimat e problemeve të Bashkimit Evropian, por duket se shtetet anëtare kanë të tjera prioritete sesa politika e zgjerimit aktualisht.